Kretari i partiz demokratike Lulzim Basha ka që në shkodu në takim antar dhe simpatizantët e kësaj force politike pa pranin e medjave. Kretari i partiz opozitare më të madhen vëndu shprez e kjo qeveri nuk mund të ndal 120.000 shqiptarë në shesh në 27 janar. Kjo qeveri nuk mund të ndal shqiptarët, krimi dhe mafia kontrolon qytetet dhe fshatrat tona. Shqiptarët janë sot më të varfër, Vendimi i shqiptarëve është largimi e Diramës. Ti themi gjithë kujt që të na bashkohet, jo për hallin e Lulzim Bashës, as të Partisë Demokratike, por të gjithë Shqiptarve. Në dalje të këtij aktivi, Basha nuk i ka shpëtuar gazetarëve, por shkurtimisht ai theksoi se ky është bashkimi më i madh i shqiptarëve. Ka procese të rëndësishme, nuk ka luftë kundër varfrisë të krimit pa patur një qeverisit të drejt që mendon për qytetarët e nuk bëhet në buroj e krimit dhe bandave të krimit. Pa tjetër... Jetë protesta me madhe opozitarë mi së të shtatë. Kam bindjen se po. Forsa e njërezve të bashkuar mund të ndryshoj këtë qeveri, le të japim shkodrës, pishtarën e demokracisë. Ky pishtarë i shkodrës për liritë dhe demokraci nuk ndalet as njerë, nuk mund të lejoj maskon të gëzoj pushtet me votat vjedura dhe 27 janari është dita që do t'i thot jo kësaj qeverie me votat vjedura përfundoj basha në fjallimin e ti para shkodranve.